Të hënën fillon sesioni i ri parlamentar dhe një prej sfidave të deputetëve për këtë muaj është riformatimi i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Kodi i ri zgjedhor detyron kuvendin që deri në 16 shtator të ketë votuar emrat e rinj të KQZ-s, ndërkohë që deri në fund të muajit të ketë zgjedhur edhe kryetarin e ri të këtij institucioni. Sipas ekspertit të çështjeve zgjedhore Kristaq Kume, riformatimi i KQZ-s duhet mbyllur brenda këtij muaji, pasi puna e institucionit është voluminoze për këtë zgjedhje, veçanërisht në lidhje me përdorimin e numërimit dhe identifikimit elektronik. Është e domosdoshme që të realizohet në kohë kjo gjë, sepse puna që pret për të realizuar ky institucion është jo e vogël, veçanërisht të referuar dhe faktit që në këto zgjedhje do të realizohen dhe dy procese pilote siç parashikohet në kodin zgjedhor, ai i parashikuar për rajonin zgjedhor ose një zgjedhor të Tiranës për identifikimin e zgjedhësve, verifikimin e identifikimit të zgjedhësve në momentin e procesit e votimit të tyre para qendrës së votimit dhe ai numërimit elektronik që është parashikuar për njësin zgjedhor ose rajon zgjedhor të Fierit. Duke referuar afateve që parashikon kodi elektoral, ku me shikon si datën më të mundshme të zhvillimit të zgjedhjeve 30 qershorin e vitit të ardhshëm. Presidenti duhet që të dekretoj datën e zgjedhjeve të ardhshme, jo më vonë se 9 muaj nga mbarimi mandatit të kuvendit aktual. Referuar kodit zgjedhor, mandati 4-vjeçar i këtij kuvendi por fundon diku nga data 7-dhjetor. Për herë të parë kodi i ri zgjedhor parashikon futjen e teknologjisë në zgjedhje nëpërmjet një projekti pilot në Fier dhe në Tiranë. Dhe KQZ duhet të nisë punën për këtë risi brenda 30 ditëve nga hyrja në fuqi e kodit.